Lucas botou em Massive Hair. E milhares da resposta. Po, ka vazhduar marshimi, jemi në mesin e marshimit. Po tregojmë edhe krah tani përpara ndeshjes, përpara se të vemi në stadium. Shiko, është bërë një mini barikadë sepse ku mbaronte marshimi në këmbë tifozëve. Do të vazhdojmë më pas, do të ecin me tren tifozët kuq e zi. Trenat janë të dedikuar vetëm për mbështetësit e kombëtarëve shqiptare. Nuk ka asnjë pasagjer tjetër. Do të udhtojnë për disa minuta me tren, do të zbresin dhe më pas kanë opsionet për të hecur rreth 15 minuta në drejtim të stadionit ose për të marrë autobusin. Kanë masa të policisë duke qenë se rruga ka qenë shumë e gjatë nga pika e takimit të tifozëve. Një rruga e përfaquar nga UEFA për marshimin e tifozëve, është gjetur kjo mënyrë në mënyrë që mos të ketë ngjeshje në për trena, do të ketë trena për gjithë të kemë mundësi që të vënë stadion, nga thonë që të kemë në biletën për të vënë stadion, dhe nëse kjo është situata tani në këto momente. Besoj edhe masat e sigurisë më pas nga autoritetet gjermane janë në maksimum, apo jo? Janë gjerman, Denisa, masat e sigurisë janë perfekte. Ky është flamuri më i bukur në botë, këto janë tifozët më të mirë në botë, dhe ne kemi kombëtare më të mirë në botë, dhe besoj që, shikoj, me këta tifozë dhe pare punës, policia nuk ka patur asnjë lloj shqetësimi, asnjë lloj problemi, sepse kanë qenë realisht super korrekt, vetëm kanë mbrohur, madje, edhe në marshimin tonë, të timin dhe të operatorit tim Sokol Qafleshi, nga fundi i të gjithë tifozëve dhe për të ardhur deri këtu në fillim, kam pasur shumë policë të cilët bënë selfie me këta tifozë të jashtëzakonshëm, sepse transuruan realisht një spektakël të maniqëm edhe këtu në rrugët e Hamburgut, pas spektaklit që dhuruan në rrugët e Dortmundit. Shikoni si shikoni. Të gjithë i shikojnë me admirim, janë gjithë gatishmëri, por asnjë problemi dhe asnjë lloj shqetësimi. Kemi edhe këtë tifozin kroat që vjen këtu dhe bën foton me tifozin shqiptar. Është një shfaqje e përsëritur kjo, sepse njihen marrëdhëniet shumë të mira të dy vendeve tona